Qreshi Alfred Peza i Zidin Aleka i Bojken Lako duhet përgjigjet për dështimin e këtij festivali dhe përpara institucioneve të drejtësisë për shpërdorimin e detyrës. Sot do t'ju sjellim të dhënat zyrtare mbi shkeljen dhe abuzimet e kryera me fondet e taksa paguesve shqiptar. Festivali i 62 i këngës duke e krahasuar me vetëm një vit para edicioni 61. Festivali i 61 me vlerë 46.666.910 lek. Festivali i 62, preventivi i pari dorzuar në këshill drejtues me vlerë 75.607.493 lek. Ky preventiv u rishikua brenda 2 ditëve duke zbritur në vlerën finale 60 milion lek. Për këtë preventiv final, i cili është më i lartë në të gjithë historinë e festivaleve dhe që kalon çdo vlerë të buxhetit nga shteti, SPAK duhet të analizojë se si u gjetën ofertat përkatëse për të arritur në këtë vlerë. Pasi këshilli drejtues vendosi që shuma nuk duhet kalon të vlerën 60 milion lek, drejtori artistik Bojken Lakon, bashkëpunim me drejtorin organizativ Zidin Alekaj, rishikojnë preventivin ku si fillim heqin pagesat e të gjithë stafit realizues dhe orkestrës simfonike, vërtetuar nga preventivi i firmosur. Kujdes, zërat e hequr do të paguhen përsëri nga fondet e RTS-s, pra i shtohen de facto vlerës reale të preventivit të festivalit. Çudia që ndron që pasi hiqen të gjitha pagesat e stafit, vetëm pagesa e drejtorit organizativ Zidin Alekaj, e parashikuar në 400.000 lek në draft në preventivin final, bëhet 529.000 lek. Theksojmë se ky zë është shtuar vetëm në këtë festival. Më poshtë do të gjeni detajet të tjera të shpërdorimit dhe vjedhjes parave në preventivet e festivalit. Zëri mjete me qera. Në festivalin e 61 të këngës në RTS, kjo vlerë ishte 9.200.000 lek. Në draftin paraprak, i cili u dërguar në këshill drejtues, vlera fillestare ishte 21 milion lek. Dhe me një të rënë me të gishtit në Excel, kjo vlerë ulet me rreth 50%, pra shkon në vlerën 11.520.000 lek. Kush ofertoi këtë vlerën me ulje okazioni? Zëri skenografia në festivalin e 61. Shuma për realizimin e skenografisë ishte 6.400.000 lek. Në draftin paraprak dhe përfundimtar të festivalit 62, shuma nuk ndryshoi dhe mbeti në vlerën 14 milion lek. Abuzim më shumë se i dy fishuar dhe ndarja në preventivin final me 9 zëra për të shkuar në këtë vlerë. Zëri pagesa për të ftuarit. Në festivalin e 61, shuma përkatëse ishte në vlerën 2.800.000 lek. Në festivalin e 62, në draftin dërguar këshillit drejtues, shuma e zërit për të ftuar ishte 7.300.000 lek. Në preventivin final, shuma 6.665.000 lek. Në këtë rast, nga një vit më parë, shuma është trefishuar. Zëri akomodime dieta, festivali 61, shuma 589.000 lek. Festivali 62 për zërin akomodime dieta, në draft është kërkuar 1.250.000 lek. Ndërsa në preventiv final, vlera 970.000 lek. Një nat hotelerie varion nga 2.551 lek deri në 122.856 lek. Këngëtari italian i ftuar është paguar në vlerën 4.100.000 lek. Prezantuesit janë paguar me vlerën nga 70.000 deri në 1.764.000 lek. Cila është pianistja që u pagua 360.000 lek? Portali Timoni.al do t'i dërgojë kërkesë zyrtare Këshillit Drejtues të RTS-s, vendos në dispozicion të publikut proces verbalin e mbledhjes miratimit preventivit festivalit të 62 të këngës në RTS-s, e drejtë që na jep ligji për të drejtën e informimit dhe transparencës.